Kuorum kishte por jo edhe seancë. Puna e komisionit hetimor për skandalin e përgjimeve zgjati vetëm pak kohë. Antarët e komisionit nuk e votuan rendin e ditës, në të cilën pika e vetme ishte marrja në pyetje e dëshmitarit Mile Janakjevski. 8 deputet ishin të përmbajtur gjatë votimit, ndërsa për rendin ditor votuan vetëm 2. Se jeni të përmbajtur, i pyeti Goran Misovski deputetët e partisë në pushtet. Konstatiram deka... Ako nema? Zdushu një dojnë? Dhe u konstatira për dhe ka një dhe. Ne mu tek në në... Pse jeni të përmbajtur? Pse Mileja nuk erdhe? Do shta ati nuk i është kujtuar të vi? Nuk kam dëshirë të kem numra kriminelesh në celularin tim, tha Misovski, i cili me shaka u ofrua vetë të thëra si Janakjevskin të vi në seancë. Kryetari i Komisionit Petre Shilegov u provokua nga sjellja e Vladanka Avirovicit nga VMRO DPMN-ja. Zonja Vladanka, pse keni pasur fëmiri ashtë të palumtur? Që kanë bërë kur keni qenë e vogël? Apo ju kanë mësuar, por këtu kërkojeni fjallën dhe do të amerni. Prisni të përfundoj. Nuk po ofendoj, por gjatë 3 javëve, zonja Avirovic është treguar e pasjellshme ndaj kryetarit të komisionit. Ajo më së paku është e paftyrë, kështu që nuk di se çfarë fëmirie ke pasur. Jemi të neveritur nga sjellja e pahishme e kryetarit të komisionit hetimor, reaguan nga VMRO DPMN-ja. Ai duhet të jetë mbi të gjithë të tjerë dhe të jetë qembull në respektin e rregullores, theksoi Antoniu Miloshovski. Ai duhet të jetë mbi të gjithë të tjerë dhe të jetë qembull me respektimin e rregullores, theksoi Antoniu Miloshovski. Ova se slučuva podolgo vreme vo kontinuitet od njegova strana. Kjo gjë po ndodh një kohë të gjatë në vazhdimsi nga ana e tij, por sot ky ishte një far kulminacioni. Ja lëm zotit Shilegov të vlerësoj sa do t'i kërkoj falje personalisht kolegës Avirovic për këtë sjellje të pahijshme dhe fyese. Nuk dola nga takti, ndërsa komenti ishte merituar u përgjigj Shilegovi. As nuk më shkon ndërmend dhe as që kam për qëllim cili do prej tyre të kërkoj falje. Konsideroj se deputetja në fjalë është ngarkuar për pengimin e punës së komisionit hetimor. Për ndryshe, dëshmitari i sotëm nuk dërzoi asnjë lloj njoftimi deri te komisioni se kur mund të jap dëshmi në lidhje me skandalin e përgjimeve. Para ti nuk u paraqitën për të dhënë dëshmi as ish drejtori i DSK-s Sasho Mijalkov, as Martin Protugjeri dhe as ish ministre e brendshme Gordana Jankulovska. Proces verbali i dëshmisë së djeshme së kryeministrit Nikola Gruevski akoma nuk është gati. Kryetari Shilegov informoi se shërbimeve parlamentare u nevojitet kohë të përgatisin stenogramet të cilat do të jenë pjesë e proces verbalit. Shënimet, si tha Shilegov, do jenë dëshmi për gjeneratat e arshme për seancën e mbyllur, në të cilën dëshmoi kryeministri Gruevski. Për nesër është caktuar seancë e re, ku do duhet të diskutohet për grupet punuese që do të vizitojnë institucionet që posedojnë informacionet të lidhura me përgjimet.